Mirëmëngjes, Rina, mirë se erdhe në studio. Mirëmëngjes, mirë se ju gjej. Është knaqësi që të kemi sot. Knaqësi edhe unë me qenë këtu me juve. E, ku flasim për bienalen e manifestës, do thotë është manifesta 14 që po mbahet në kryeqytet, në Prishtinë, edhe Kosova e gëzon që të jetë para në Ballkan, që të kaloj edhe në vendin tonë. Ka filluar nga data 22 korrik dhe do zgjas deri më 30 tetor dhe ka shumë e shumë programe për fshi këtu dhe programet e edukimit. Normalisht e kemi ftuar Rinën me na tregu më shumë se çfarë ka organizuar kjo bienale rrëth në zonësave dhe shkollave. Një pjesë, kështu qysh edhe e ceke, dhe me thonë përveç programit artistik të manifestës që publiku i gjereshe, dhe me thonë gjithë dhe ditë, mundet me shku me vizitu në 25 lokacionet të ndryshme. Na përgjatë 2 viteve të fundit kemi punu shumë edhe dhe me thonë në programin e edukimet. Programi edukimet i përfshin disa sfera të ndryshme, punojmë dhe me thonë direkt me programin që i kemi me shkolla, për mes të cilit i kemi 2 projekte specifike që implementojme në zonësa të shkolla filore të mesme, gjithashtu edhe mësim zonësa. Të njëtë në kohë kemi edhe program me komunitetet të ndryshme dhe pjesa e tretë e departamentit të edukimit është edhe shkolla e ndërmjetësimit dhe ndërmjetësus të cilë të me thonë janë trajnu për me ofru guida të ndërmjetësuara artistike dhe kulturore për gjithë publikun e gjerë, për grupe cilat janë të interesume, këto guida të ndërmjetësuara janë të ofrume papages për individet nga Kosova apo nga Ballkanin, ndërsa për personat ndërkombëtar të interesuar është me pages. Kështu që është një mundësi shumë e mirë për me shfrytëzuar një të kohë edhe me kuptu ma mirë kontekstin lokal edhe këtë ndërlidhjen mes një festivali të artit në kontemporan, të themi, apo artit bashkohor, me lidhjen e kulturës tonë që e kemi këto. Qëto do me thonë janë 3 pika kryesore të departamentit të edukimit, përveç të taj kemi bo dhe hullumtimet të shumëta, që kanë qenë do me thonë bazë për me kryu krejt programin të ashtë cilin muj me pa. Mirë, Rina, do të thotë dikon deri ka data 20 gosht, aqë sa i kam pa në përlojme, rrëth 30.000 veta e kanë vizitu manifestën, por sa ka pas të interesuar të vizitot qoftë nga prindrit me fëmi, apo nga shkollat me nxënës? Ka pas dhe me thunë rrëth, po ashtu së qyshe ceke, ka pas rrëth 30.000 vizita në krejt lokacionet e programit të manifestës, po të njëtë në ku kemi pas edhe një interesim të madhë, sidomos prej moshave shumë të reja të fëmive. Në këtë rast, po është frizoj edhe rastin edhe me tregu dhe me thunë që një prej projekteve afatgjate të manifestës është edhe qendra për praktikë rëfyse, është objekti apo institucion ndërkulturor që ka një bazë në rëfem ose në mënyrat të ndryshme që shmuj me tregu një story apo një tregem. Shumë interesant. Brenda kësoj hapsire kemi kryu edhe një bibliotek për fmi edhe për tri, ku edhe jemi duke organizu punëtëri të ndryshme për grup mosha të ndryshme të fmive dhe gjithashtu edhe të rive. Kështu që një interes shumë i madhë që kemi pa gjatë kësoj periude ka qenë prej fmive shumë të vogël, dhe me thonë prej qerdheve, që janë duke ardhë, janë duke u interesu për me ardhë me kalu ku në bibliotekën për fmi. Përveç kësoj, dhe me thona, kemi pas edhe kemi një bashkëpunim shumë të ngushtë me drejtorit komunale të arsimit në Prishtinë dhe në Fushë Kosovë, për mes të cilve, dhe me thonë, këto 2 projekte që punoj me shkolla, me nxënës të shkollav, i kemi kanalizu të themi për me pas një kontakt ma direkte dhe me nxënësa dhe me shkolla filore dhe të mesme në Prishtinë dhe në Fushë Kosovë. Si e til, dhe me thonë, për shkak të ndodhive të fundit të sistemin e edukimit që ka ndodhë, disa prej, do me thonë, iniciativave kanë gjetë paka shumë, kështu që e kemi zgjëru rjetin për me arritë që me punu me nxënësa, do me thonë, edhe për mes institucioneve të tjera, do me thonë, private në këtë rast, të shkollave private, apo organizatave të ndryshme jo qeveritare që punojnë me grupe të rejnve. Edhe si e til, e kemi dhe me thonë një interes shumë të madhë që të ofrojmë këto guidat e ndërmjetësuara për nxënës edhe për tri.
Si do të bëhet organizime? Drejtuan nxënësit nuk janë në shkolla. Si do të bëhet organizime? Që të sjellni fëmijët në manifest? Po, qëllimi do me thonë është me i ofru gjithë trive edhe gjithë fëmijëve mundësin që më ardhë me pa institucione publike, kulturore, edhe me pa me qenë të balafaqu me këtë lloj të artit, për arsye se e dim që në vendin tonë, për kundër faktit që kemi, do me thonë artist shumë të mirë, artist që janë shumë të zhvilluar, edhe ekspozita, është një mundësi shumë e mirë me pa edhe artin bashkohor në këtë rast. Kështu që kjo do me thonë është pak a shumë që ajo dy arsyet, pse e kemi shumë të rëndësishme që të ofrojmë do me thonë këtë mundësi që gjithë të rritë edhe fëmijët me pas mundësin me organizu në grup edhe me ardhë me pa programin e Bienal të Manifestës. Ne i ofrojmë për fëmijë dhe për tri, për nxënësat të shkollave, i ofrojmë vetëm dy guida nga 5 në total që ofrohen për publikun e gjerë. Ofrohet guida, takohemi tek Hoteli Grand dhe takohemi tek Biblioteka Kombëtare. Këto dy opcione të themi, kemi përgjithur për arsye të sigurisë. Me thonë se është më e lehtë të menaxhohet një grup i nxënësave apo i fëmijëve brenda këtyre dy lokacioneve, për arsye se nuk ka dalje në rrugë, është më sigurt në përgjithësi. Mirë po, pas kësaj iniciative, do me thonë mund gjitha lokacionet janë të hapëra për me shku vizitu me prind, ose diçka tjetër. Ne e kemi kriju sistemin në website, është një sistem shumë i thjesht, cili do mësim dhanës, apo edukator, apo individ që është interesun për me pru një grup të nxënësave, mundet me hi veç me u registru. Kë manifesta 14? Po, manifesta 14.org, është një sistem shumë i thjesht me informata bazike, për arsye se, do me thonë, ndërmjetësus tonë janë të trajnum për me ofru këto guida për grupet të ndryshme të nxënësve, kështu që ka detaje që cekën të themi mosha e grupit, apo nëse guida është e nevojshme tipit në një gjuhë tjetër përveç gjuhës shqipe, ne ofrojmë këto guida në gjuhën shqipe, angleze, gjuhën sërbe, kroate, gjermane, italiane dhe në gjuhën rome, gjithashto. Kështu që kjo ka qenë, do me thonë, qëllimi kryesor për me arritë që me pas një gjithë përfshirje dhe me përfshi nxënësa dhe tri prej shumë vendeve, përveç Prishtinës edhe Kosovës, ne tash në bashkëpunim me UNMIK-un, jemi duke e zgjëru, do me thonë, këtë rjedhën edhe në komuna me komunitetin sërbë. Që që funksionu me ta? Kanuar dhe kanë vizitu komunat me komunitetin sërbë? Kjo, do me thunë, momentalisht, do me thunë, jemi në proces duke zgjëru rrethinën, njëjtë kontakti, do me thunë, është duke u bo për mes organizatave që punojnë me tri, në këto tri, në Graçanicë, në Kamenicë, edhe në Shtërpëce. Kështu që, do me thunë, që ka qenë pak kanalizimi i kësa iniciativa, për arsye të ndryshme dhe që e dim që sistemi edukimit funksionon ndryshe në këto komuna edhe ka nështë ta një loj stagnime, mirë po si do qoftë mundësia egziston, ne ofrojmë në bashkëpunim me drejtorin komunalit arsimit në Prishtinë dhe Fushë Kosovë, ofrojmë edhe transport papages. Po, është rëndësishme me cek edhe kjo, sepse i cekëm të gjitha, është papages edhe për nxënësit, edhe, si që tha Rina në fillim të emisionit, edhe për qytetarët e Kosovës dhe Balkanit. Po, për kundër faktit që vizita është papagese dhe transporti, do me thonë, mundësohet, kështu që veç vlenë për nga interesimi edhe sidomos tash këtë kohë që nxënësit edhe tri, do me thonë, gjatë krejt mujit qëtatora ndër nuk kanë filluar mësimet, kështu që është një mundësi e mirë për më organizu edhe individualisht mundët edhe ndo një print, me organizu një grup të nxënësave dhe po të fëmive dhe me u registru. I cekëm shumë vende ku do të shkojnë, por sa është rëndësishme që fëmi të bënë pjesë e kësaj bienale? Kjo do me thunë për nga Departamenti Edukimit prapë se prapë, është do me thunë një pikë kogja kryesore dhe primare.
për arsye të ndryshme, qoftë ajo edhe që nga edicioni i kaluar i manifestës, do me thonë edukimi e ka një vlerë të njëjtë si programi artistik, se sidomos në shoqëri, si shoqëria jona, apo në shtetet të tila që janë në zhvillim, e si për është shumë e rëndësishme që tritë edhe të fëmijët edukohen për me kuptu këtë lloj të arti, do me thonë, se na nuk kemi shumë të balafaqume këtë lloj të artit, edhe është e rëndësishme që dhe përmes këtyne metodave të dialogut, të diskutimit për vepra të artit, themi punimet e Jakuferit, për shembull, në hotelin Grand, ato nuk janë aty vetëm për rastësisht. Do me thonë, është një proces që ka ekzistu që nga ardhja e manifestës këtu, që i tër programit të reprezentohet, do me thonë, përmes kulturës lokale, përmes rëndësisë të hotelit Grand, përmes historisë, edhe pikrisht këto pika janë ato se që ndërmjetësues tonë arrin, do me thonë, me grupe të ndryshme të individve, të diskutojnë për gjatë këti tur. Do me thonë që kjo është pak a shumë qaj e qëlimi, mishti me mendu pak anë mendimit kritik, për gjatë turve që mahen me tri edhe me fmi, do të mahen edhe disa aktivitete, kështu akullthyse që i qujmë. Që janë ato aktivitete? Aktivitete për përgjësi, do me thonë, si cili pindërmjetësuesve, e ka edhe pak një anë individuale që e ka një hapsir për me bon një aktivitet me fmit, kështu që si cili për tyne e ka një aktivitet të ndryshëm që e me ndonë. Disa mund me qenë që kanë bëjnë me veprat artistike, apo kështu për krijim të grupit, për me i liru, me fillu me folë, kështu që kjo është paka shumë qaj qëlimi këti aktivitetit, që mësë me pasve që dëgjojnë, për shambu, të i tregu për historie të utje, po me qenë bashkë veprem. Një formë ma ndryshe që është edhe ma atraktive për fëmijët, u pasë për asyshë që gjdojrë nuk mundesh me marë vëmendjen e tyre vetëm duke folë. Do të ketë besoj shumë staf që do të mirë me fëmijët apo jo? Po, na vetëm në, do me thonë, departament të edukimit, jemi tash më shumë se 15 persona që punojmë në tri akto programe, po gjithashtu janë edhe 10 ndërmjetësues që janë të angazhum, do me thonë, çdo ditë. Kështu që kjo, do me thonë, gjithë ne jemi vazhdimisht që punojmë me fëmi. Shumë mirë. Deri më 30 orë kanë mundësin që qoftë prindrit, qoftë shkollat, mësim dhënësit, apo dhe qytetarët e tjerë që se kanë vizituen dhe manifestën, të shkojnë dhe ta vizitojnë, të knaqen me një artë më ndryshe që ndoshta jo shpeshe shojmë Kosovë dhe nuk na bjen mundësia të udhtojmë në vendet e tjera, sepse Evropa dhe gjithë bota është me qukme ekspozita apo edhe me festivalit të tila që ja mundësojnë rinis, ja mundësojnë qytetarëve të vendeve evropiane të shijojnë dhe të përjetojnë gjitha këto organizime që organizojnë atje e që vendin tonë njerë nështë ta na vjen mundësia apo jo. Definitivisht, kjo dhe me thunë një të në kosht dhe një mundësie mirë për me bo një aktivitet jashkurikular, të themi edhe për mësimdhënësat, për me dalë pak prej orës mësimore, prej rutinës që kanë dhënësat në shkollë, edhe me bo një ecje, një shëtitje të tilë, dhe me thunë, ku gjitha gjërat janë të, përveç që janë të paguara, dhe me thunë, ka edhe persona që mirën direkt për gjatë udhëtimit edhe për gjatë vizitës që bëhet manifesta. Kështu që është mundësi shumë e mirë, unë i ftoj gjithë që janë të interesum, edhe fëmijët, edhe prind, edhe mësimdhënësat që me shfrytëzu këtë mundësi, edhe me ardhë me pa programin, për arsye se ka pika shumë interesante edhe për fëmijë, edhe për tritun, edhe për gjitha grup moshat, edhe ka tema, do me thunë që jënë duke u përshu për mes artit vizuel, artit në me piktur, me intervenime artistike, kështu që është një mundësi shumë e mirë edhe kemi kohë edhe një muj e pak për me shfrytëzu. Po, edhe sa është kohë e mirë, është të pak ecje në kryeqytet. Shumë faleminderit, Rina. Ka qenë kënaqësi që të kemi pasur në studio dhe shpresoj që të takohemi përsëri kur të përfundojmë manifestën, më na tregu gjithatë eksperiencën se si ka shkuar çdo gjë. Shpresoj edhe unë. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi që jeni këtu sot. Faleminderit. Po presim në këto momente të vjen studio.